Brenda një harku të shkurtër kohor, Dursi u përball me dy momente kritike. Së pari, tërmeti në fund nëntor 2019 e më pas situatën e krijuar nga COVID-19. Në një intervistë për Adrianet, Vasil Zau, antar i kryesisë Televizisë Socialiste për Integrim Durrës, ndalet e problematikat me të cilat u përballën gjatë kësaj periudhe qytetarët dursak dhe veçanërisht subjektet tregtare. Duke qenë ekonomist, ai thotë se rreth 80% e bizneseve janë aktualisht në kushtet e mbijetesës, veçanërisht në sektorin e turizmit. Për këtë arsye, kërkohet mbështetje nga qeveria. Rreth 80% të bizneseve janë në kushte mbijetese, sidomos sektori i turizmit dhe shërbimeve, ka pasur impaktin më të madh, se më thonë, nga përkejsimi i situatës. Bizneset e vogla dhe të mesme, se më thonë, janë duke përdorë edhe ato pak kursime që kanë pasur gjatë historiku të tyre, për të vazhduar të mbjetojnë në tregun aktual që ofron Shqipëria. Në mbështetja nga ana e qeverisë ka qenë minimale. Pa në shkaluar procesin e rindërtimit që për përfaqësuesin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës është i shoqëruar me problematika të shumta, siç është keq menaxhimi. Kam familjarë të mi që i ka dalë pallati DS4 dhe u bë më shumë se një vit që nuk dinë se çfarë do bëhet me to. Të paktën të kishin marrë një përgjigje se çfarë do bëhet. Aktualisht nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Plus pastaj rindërtimi është menaxhuar në mënyrë katastrofike që mund të ishte menaxhuar shumë mirë, mund të kishin kursuar shumë më tepër fonde. Njerëzit mund të ishin në shtëpia të sigurta. Isha do zoti zbie një tërmet tjetër të këtyre për masave se Durrësi kanë frikë se do rapshohet për të tretën herë. Po sepse këto fondet që ju ndanë qytetarve, si më thënë, ju ndanë me idenë që të ndërtonin shtëpijat e veta. Por nga informacion që kam marrë, shumë veta ose si kam përdor fare për të ndërtuar ose thjesht kam përdor pak sa më mbylla të gjëra, ndërkohë që thelbin ato nuk e kanë zgjidhë, sepse një mur i krisur ose ku dëgjon, si më thënë, duhet ndërtuar nga e para. Ndërkohë që ato thjesht kam bërë fasadën dhe kaq. Kam gjuhë që kanë heqë dhe kolona, për shumë. Absurd të ngjosh, ajo më ta bësh. Unë mendoj që janë shpërndarë këto fonde në mënyrë të tillë që njerëzit mos të flasin se çfarë kanë ndodhur me fondet e rindërtimit. Që po ndërtojnë, po që po lyhen fasadët e atyre pallateve, punimet po bëhen kështu përcipasi sa me mbulu, të thonë, thjesht po jepet një truk përpara, si më thonë që sa me mbulu, si më thonë, ato çarat, po që realisht nuk është se po bëhen punimet siç duhet. Tek shtëpijat e dëmtuara, qofshin ato pallate apo shtëpijat ulta, pa dyshim që rreth 30% ka qenë të siguruara me kredi, që do thotë ka pas një policë sigurimi për ato shtëpia, të cilat, si më thënë, nuk janë shfrytzuar si një fond më vete për të bërë procesin e rindërtimit. Sepse çdo person që ka një kredi në bankë është detyruar që të presi një policë sigurimi prane, që në rast tërmeti apo zjarri, kompania e sigurimit është detyruar që ta dëmshpërblej. Dhe nuk e di tash, a i kanë marrë konsiderat, po unë s'kam në informacion që tjetë marrë konsiderat ky lloj fondi nga qeveria. Sepse do si më thënë është një fond që mund të arrinde deri në 30% të rindërtimit, që nuk është pak. Për ekonomistin Zau, aktualisht Durrësi është pa kryetar bashkie, ndaj zgjedhjet i shikon si një domosdoshmëri dhe normalitet. Aktualisht jemi pa kryetar bashkie. Dhe e them këtë sepse në zgjedhjet e fundit në bashki ka qenë vetëm një forcë politike dhe prap përballë vetes nuk ka fituar dot. Që do të thotë, si më thënë, Durrësi nuk po dalin tamam ato figura që duhet dalin, si më thënë, sepse këtu ka dursak të vjetër plot, si më thënë. Dhe jo vetëm kaq, por ka dhe profesionist mirë që mund ta drejtojnë bashkinë e Durrësit më mirë se sa që është drejtuar deri më sot. Jemi pa kryetar bashkie, normal që duhem bëj zgjedhje.